Siç e shikoni, kjo është një situatë e tensionuar që ka nisur që në mëngjes, ku anëtarët e kësaj qendre votimi që në mëngjes kanë deklaruar që çelësat e qendrës i mbante drejtori i postës. Është turpshme kjo gjë, se s'ka se si mund t'i mbajë drejtori i postës, vetë anëtari i komisionit, ka thënë një anëtari to. Që në fillim ka nisur dhe që në atë mëngjes ka qenë e tensionuar këto situata, derisa arriti në agravimin ku një vëzhgues ose vëzhguesi i PS-s, përveç gjithë patronazhistëve që janë te dera, fotografon votën një herë, dy herë, tre herë, derisa është kapur nga, pastaj kanë lindur edhe incidentet nëpërmjet shtyrjet, ofendimit, këto që janë inati momente se s'mundet, e vetme gjë që po bëjnë sot është detyrojnë njerëzit që punojnë në administratë shtetërore për të fotografuar votën, ose atyre që i kanë çuar në kile miell, se nuk ka logjikë tjetër. Po të shikosh nëpër qendër, unë kam denoncuar gjatë gjithë ditën time në Facebook. Sot shikon gjithë delegumit e Tiranës, e përfaqësues që të cilët deklarojnë që nuk e qethin fare për SPAK-un me këtë zhargon, se rrinë atje një 10 metra nga kutia votimit, intimidojnë dhe mbajnë me vete të gjithë të tjerë që i kanë punë, a gjithë ata kanë punë, po t'i shikosh, unë i kam publikuar gjithë patronazhistët e Tiranës, lindi konflikti dyshim, dyshoj tek një person i cili besoj se është i armatosur, për cilën, po e them pra dhe këtu publikisht, po e kam informuar që janë persona dyshim në qendrën e votimit te shkolla në Gramsh, ku rrinin në distancë nga një tjetër dhe të pajisur me marsup. Sa herë që kalonte një makinë vinin dorën te marsupi. Kështu që unë lënë dyshim që janë të armatosur, këtë e them publikisht, bëj ç'të doj policia e shtetit, a se edhe të policia e shtetit, a se qeth fare, po e them kështu se qeth, po hiç, hiç, hiç. Do të thënë, edhe kur e bën një deputet që ngre këtë shqetësim, ja çon të filmuar dhe makinën apo të fotografuar, përsëri edhe patronazhistët jam detyruar pastaj t'i bëj publike në rrjetet e mia sociale, të gjithë personat e dyshimt që janë të gjithë pa fund në përqendrat e votimit, persona që merren me lista, persona që rrinë në distancë, që intimidojnë zgjedhësit sa herë shikojnë distancë vendi kapin, apo intimidojnë, i kujtojnë dhe njëherë vendin e punës, shikojnë se nesër është prapë e hënë, do vesh prapë në punë, dhe kjo është problematika që po ndodh në Lushnjë, të cilën e kam denoncuar. Derisa pati situatë në Zham ku votohesh akoma në dollap. Fillimisht e kishin bërë si qenef, si qenefi që kemi pas dikur në kohët te fiku me çarçaf, në mënyrë që të gjithë ta jepnin me foto, se s'kishte mundësi të shikojë njëri në gjithë celularin apo jo. Dhe nga ana tjetër pastaj ka emancipua me kalum dollap, nga qenefi në dollap, dhe nga dollapi po shkojmë në Europë, më në fund erdhi kutia. Kjo është situata në Savër, e njëjta situatë, në 20 veta janë lëshuar si qenë brenda në qendër të votimit, përfaqësuesit po gjithashtu, siç janë dhe ato denoncimet që unë kam bërë këto ditë, ku kryetar partish të zonave vazhdojnë të lajnë akoma detyrimet që kanë në për ushqimore njerëzit. Aktualisht vazhdon procesi i votimit, zoti Korreshi? Si nuk e- Aktualisht vazhdon procesi i votimit? Aktualisht ka filluar procesi i votimit, është duke vijuar, pasi situata siç e patë është e shqetësuar. Policia e shtetit kërkon bashkëpunimin ton dhe ne do t'ja japim, po inshallah na jep dhe ajo bashkëpunimin e saj, sepse ja kemi kërkuar disa herë, po që do, nuk gjojnë, çuditërisht nuk gjojnë në veshët sa herë që themi ne diçka për të bashkëpunuar. Do të thënë, ne në rastin ton spiunat kanë më shumë vlerë se sa qytetarët e thjeshtë, edhe pse s'janë mbrojtur nga shteti. Pra, ne duhet marrim rolin e patronazhistit, po se patëm atë stemën e 100 lekëshit, nuk na dëgjon policia e shtetit, siç intimiduan dje edhe në kryetarin e Partisë Demokratike, se një budallak që hedh gurin lum.